Unë për shambull një dhuratë simbolike për shambull, ose nëjë shkollatë, ose nëjë për shambull në jari. Dhurata i puna 50 vjetë, tani bakëshorti edhe gjallim kanë qënë në deti, kanë qënë në Afrikë. Dhurata me mirë ka qënë për mu. Cili është momenti maj mirë që te kështë vequ, që e ke pas me burin tëndë? Momenti gjithë. Krejt momentet që kena erdhë në Kosovë, spontan, jem tuk naqë. Am të regon pak cila shuma që avlin me e shpenzu për ditën e Shën Valentinit. O, thash, dhe ditë o Shën Valentini, veç knatësi, rahati, që kjo? Am të regon i pak, a shënoni ditën e Shën Valentinit. Po, që se shënoni, një ditë për poa, e kena qitë me shëtit, po, më pregatit, para pregatitje. Me gjithë i kena me dëshirë shumë spontanisht, dhe sen. A, spontanisht? Po, a më jemi të shku në darkë bashkë me këtë dojnë, se kam dojë aranë. Kemi arën përshem, po jemi i për jashtë. Sen maj mi në këtë tokë, se më konë sinqertë, edhe mi adhonë lirin një qetët 100%, vetëm që atë është njëri maj vërteti, kur ta ka lirin 100%. Me thonën dretën, që tash për momentin nuk kam pasë këna mja vërunën, se pra një dy vjetën ka dekën gruja, nuk kam kërkan e vetëm jam. Cila është dhurata me e vlash me shtja ke bërë grusohën dhe pra? Valaj, kërë e këmë posën, matë mnamen herë dhe mënë një lirë, ja këmë blenë në shtu me pare. Sot mungën të është gruja jote? Mungën shumë valaj. A kështë e do është nesër me posë këtë ditë? Po qështë nuk isha posë. Pas Allah e që ka ditë me më marë atë, se ma kesh ma, nuk dhe që është ma. Thëmi, kërgjë, sërë me këtë këzëtit, që bënë e buken, gati vetë, ha buken vetë, dhe zemën vetë, valla, heshtirës përëpë,